Akuzën, unë për mua. Pse, po pse, do të me argumentu se tha po flasim me fakte. Xhafer Shatri, ne këtu, ne këtë emision e kam thonë, është mirë me tregu qysh ka ikë pi burgu, qysh ka dalë pi burgu, kush e ka ndihmu pi burgu. Ai shkon te Veton Ceroi rrëfehet një farë rrëfimi, që ato nuk hohen, nuk hohen. Pse, pse? Pse? Të eksh pi burgit Prishtinës, ai që ja konë atë burg, nuk iket pi burgit Prishtinës. Sot e kontrollon burgun gardianët e Kosovës. Shqiptarë. Me morë një atlas ti. Të pare vëlla. Me morë atlas. Me shtiti shufra, kësefa sharrat të hekrit, me prej grilla. Ata që jenë konë burgjëve, e din. A hin, a s'hin. Sot nuk mund me hi. Sot nuk mund me hi një 20 cent. Po, në burg. Nëse ka i ka, edhe të nësë. Ka dha, ka dha, ka thonë, ka, më kanë ardhë shufrat e, kom prej grillat e, kam mike, ka rrëfye, ato këtë shpifje. Ka i, kush e ka qelë derën, e din, ai po e di me dhe na, kush e ka i ke di me dhe na, po thet jem shku të një shesh në breg diellit, ish i burgosën politik, e kom lypë një 2-3 orë. Jem kthy thet te Grandi, se atëherë, Sadre, ka pos vetëm dy kafene, Bozhuri edhe Grandi. E vërtet. Nuk ka pos si lokale tash që i ki pe Grandi dhe te Po, Iliria dhe i ki 100, 200 lokale. Po do më një gishta në atë ku. Një gishta, po që të dy e në kohë. Po. Udba, Udba. Me i Xhafer Shatri me një figurë që është një si Xhafer Shatri, si një udhëheqës i shumë senëve, e po ik, e po vjen përcillet 2 orë ka Grandi, mas 2 orë po del po blin tesha që të nga të Grandit, nga të Bozhurit. E kjo për mu është, jo për mu, po ai që u konë në burg, ato që ka përcjell Udba, ato që ka përcjell Unmiku, ato që ka përcjell Euleksi, nuk i hanë këtu. Thet, e i zati tani hajnë, ma dhanë një altime, 2-3 fishek, shkova këtu, hypa në këtë vëz, e nuk thet hypa, a kërkon nuk thet hypa. E morëm thet këtë vëz, ku e merr ti vëzin, ku e qe vëzin ti? Ti mund me hyp në vëz, jo me marrë vëzin. E morëm në autobusin. Qysh ma e merr autobusin ti, po e hyp në autobus. Po nuk e din ça thet. Këtë problemi nuk din ça thet, se e thet ku shkoha te kufini filma. As filma aty nuk shiten. Po. Deshta më ta bëj një pyetje për demonstratat e 81-shit. Ah, po vjen mirë që po demonstratat ti. Pse? Pse ai thet tollovi, për shembull çifti Xhafer Shatit tollovi thet. Dëgjo moderator. Te demonstratat e 81-shit unë kam qenë fëmijë. Po edhe si fëmijë kam udhëtu nga Komaroni deri në Prishtinë kom. E tërë, e të tërë Jugosllavinë e kanë trondit ato demonstrata. Ato demonstrata kanë qenë ma patriotiket që Jugosllavinë e kanë përmbys. E vërtet. Edhe kanë fillu me përmbys. Ka në 81-shën që i qunaj tollovi, 81-shën kemë dëshmuar shumë. Unë në Drenasi kam dikun Po kemë edhe tonës tonë, është qere frangu e kemë tonës tonë. Po, në Drenasi kam 5-6 dëshmuar të kombit. Po nga tu ka fillu UÇK-ja. Nga tu ka ecë rruga për Po, ka shtru rruga Po atina, ja zegoja edhe përpanica, të thet tollovi. Se tollovi ka thonë veç Udba. Demonstrata t'i thush tollovi, kjo është më çmend. Ti po akuzon në ju. Përgjithësinë e madhe. Po. Ti akuzon, ti e të kam ba pyetje, mu nuk ki nevojë të me akuzu. Unë nëse akuzoj, akuzoj unë. Të ki dëshmi, po. Po, kam dëshmi. Kalojmë te një temë tjetër, kështu që kam ka përshtypje, po. Të Adem Salihim.